I lindur dhe i rritur, shumë afër urës me harqe, ose siç të gjithë njohin si ura e zogut, besniku kujton se në një kohë tjetër këto gjërat ishin ndryshe. Si një historian ai flet me shumë pasion për këtë monument të rrallë, flet për vlerat e kësaj ure dhe kësaj zone në tërsi. Si një aktivist i shoqërisë civile, ai kërkon që sa më shpejt kjo urë dhe kjo zonë të mbrohen fort dhe të kthehen në një zonë të bukur, relaksuese jo vetëm për komunitetin, por për çdo kalimtar. Si pjesë e komunitetit, ai kërkon që në këtë monument nuk është koha të fajsojmë, të akuzojmë, por është momenti të reagojmë, se cili sot të bëj sa mundet për uren me harqe. Kjo nisë me ti dhe komunitetit, lindin nga dëshira e mirë dhe gjetin mbështetje nga Lëviz Albania. Ai do të vazhdoj me një sër aktivitetesh në lidhje me këtë nisëm, kështu që bën thirrje kushdo që ka dëshirën e mirë për të kontribuar në një mënyrë apo në një tjetër, leti bashkohet nismës tonë.